Shtat Islam është një ish komandant në ndecë dhe ish komandant i brigadës në ndecë, një prej veteranëve të flotës detare shqiptare. Ai ka rrëfyer një po i quaj moment shumë interesant, se si në vitin 1985 apo 86 duhet të jetë një ndecë misterioze që askush nuk e di ende kujt i përkiste hyri brenda gjirit të Vlorës në kohën e po i quaj mbrojtjes më të madhe të Shqipërisë komuniste. Por përpara kësaj, ai më ka pritur brenda tunelit të Porto Palermës dhe me të kemi zbuluar një nga tunelet anësore, pra këto, nëse mund t'i shihni këtu, një tunelin më të vogël, pra këtë që është këtu, më të voglin duke hyrë nga një pjesë e brendshme e tunelit dhe duke dalë në anën tjetër. Mitat Islami pra ka qenë së bashku me mua duke folur dhe për mënyrën se si ishte ndërtuar këtë tunel. Pamjet janë të rralla, hyrja në tunelet anësore ishte për herë të parë, ishte i mbushur me lakuriq nate, u munduam të kapim sa më shumë pamje, edhe pse duket pak e frikshme në momentin e parë, por padyshim që Mitat Islami ishte një rrëfys i jashtëzakonshëm dhe një eksperiencë të jashtëzakonshme. Materiali numër 3. Vazhdojmë tecim atë, ëh? Po, vazhdo. Ja diku këtu është tani, do të futemi djathtas. Këtu? Po. Tani do futemi djathtas. Është këtu apo? Po, kjo. Wow! Po. Ky është... Ky është? Ky është silurave. Shkom këto? Shina? Po. Me këto vinin silurat që... Ka pat apo sa pat karocat, silurave që është? Po. Edhe meresh siluratje? Po. Dhe karos, dhe qojë aty të tuneri kërësor. Ati ishte vinqi, ati e ndesja mbete një pozicion diferente, thonë që ulesh pak nga kiqi dhe griesh bashi. Edhe, i gje një silur dhe fute i tjetë. Sa silura në bante në ndesja? Në ndesja në bante të gjitha. Wow, këte ishte një godin tjetër më vete, po të tecë shandej. Êshtë mbyllur për momentin, po vion janë tunelet e mdha. Ndërko, vionjmë këtu, po, Mitat, është duhet jetë mbish 5-600 metra, thënë si. Po, sa silura mban të nëndecja? Një nëndecje mban 12 silura. 12 silura? Po, mban në bash, në pjesën e përparën, në po. Ka 4 aparate. Po, koka. Dhe 4 aparate, po. Dhe 6 silura i ka, rezervë. Që ato rimbushet vetë në ndecja? Jo, ajo, mas i bëjë qitë me silur, e kujpash i merë silur tjetë dhe fut në... Manuale? Manuale, po thuaj se vetë manuale, me vinqa, shumë e dorë, me... Po, do më thënë, mund të qëllon të 12 silura, 6 herën e parë dhe 6 herën e dytë. Jo, 10 kishte para dhe mrapa, kishte dhe 2 aparat e mrapa në kiqë, me 2 silura. Ato ndesja e përdorte në rastet kur kishe bërë goditje edhe në largohet. Atere të qilon dhe nga mbrava. Wow, shiku dollëm. Po. Këtu jemi... Po kjo? Këto janë... Ja, këto janë të silurave, ja shko, edhe kjo. Të silurave, të minave... Dhe këtej vazhdojmë pa fund, shiveni. Po hymë këtej, nuk mbarojmë pare. Jam pa fund, është një qytet i tërë nën tokë, hecim. Këta qene veshme me linoli, jo? Po, e kanë heqër, e kanë vjedhur, e kanë. Dhe vion dhe këtej, e? Po dhe këtej dhe andej. Shqivini pajisi dhe vjetra të airimit, e? Sistemi ventilimit që ka patur. Sistemi ventilimit. Tuneli ka patur sistemi ventilimit, komplet. Po tani i kanë heqër, i janë shqitur, do këta të janë. Janë dëmtuar. Janë dëmtuar. Këtej mund të vazhdojnë do shta mbi 500 metra shieni deri në fund, edhe këtej shieni dritën tjetër atje në fund që është do shta mbi 1 km në në tokë tunel, ndërko janë depo të tëra brënda tyre. Edhe këtu, se duket, së po shkelë se mos është në një, duhet këtë qenë, mos janë depo të karburantit? Jo, këtu është ajo lisja, lisja këshu që për të... E, për të levizur vagonet, për të ndarë vagonet. Për të levizur vagonet. Se nga vinin. Mitat, sa vjetë nga 77 dhe rinë cilin vitë shërbeve në... Unë në fakt në Pashaliman kam që nga 72.
Që nga 72-shi? 72-shi, bile unë kam punuar atje ku të riparimi, fillimisht i silurave, po? Në uzinën e Pashalimani, dhe pasaj ma shkova në shkollë marinës. A, në fillim të ishe në Pashaliman dhe pasaj shkova në shkollë në marinës? Po, në fillim isha në Pashaliman, nga 72-shi dhe në 74-n, tek silurat. Po? Atje ku riparojshin silurat në uzinë. Pasaj shkova në shkollë në marinës në 74-n dhe në 77-n më theva oficer, dhe? E brigata e ndecëve. Dhe ke qenë dhe komandanti njërës për nëndecëve, për jo? Po, kanë qenë. Atje këshu është të fillon nga detyra me tjeshtë, shonë komandë organi, zënës komandë ndecëve, pasaj komandë brigate, që se do përshë. Në 86-ën, kure morët në dorëzim tunelin, pra kur pute në ndecën 4-ën, më the, me 4-ën hyrën, me 4-ën, kush ishte nga drejtusit komunistë kohës? Në bankin atje, piste ministri mbrojtjes, Prokop Mura. A ishte ministri mbrojtjes vetë? Po, ishte aty jash. Unë reshtova e kujpajin në kuvertën e ndeses. Erdi i takoj të gjithë. Dhe më kapi për krau dhe dollëm për jashtë. Më tha qanë njëve kur hyre në... Në tunel. Në tunel. As gjithë, thash. Më tha mua që... Po e thua se jam unë minister. Gjitho, i thash. Po nuk njëva, i thash gjithë. Qa duhet njëve, i thash? A kërë kërtesh një lidhje zgjidhje, ose akustim që akustim si që themi ne. Nuk ka në një problem. Këtu jemi afer mesit, e? Tani, po. Jo, jo, hush, më tutje mesit. Po jo, afer mesit, po. Afer, po jo... Po shumë, është lartë. është lartë akoma. Sa i lartë është? Atje, të qëndra, është edhe me i lartë, se i 20-30 metro, po. Po, mund shkoj edhe 50 metro. Dhe është dhe Vinci që e ngre, dhe Vinci që i ngrin të katërsilusit. Sa katërsilus ka pasur Shqipëria me tëtë? Shqipëria, katërsilus me Sasinu Vidi, di që ka qënë baza e regjimenti në Saran, në Ishu, në Durës, në Bishpal, në Shëngjin, edhe nuk e ti. Po, duhet të këtë patur, do me thëndë, nga 5, rreth 64, po, duhet të këtë qënë. Dhe 64 silurus, ishin anjet mjera për kohën? Po, anjet mjera, po. Kineze apo sovjetike? Edhe sovjetike, edhe kineze. Dhe u qenë në funksionim dherin cilin vit? Po, dherin 97. Deri në 97? Po, po. Sepse mas viteve 90, ra pak aji ritmi i shërbimeve që u bëshin teknikës, në prinsi. Edhe detyrimisht që ra dhe nga dishmëria. Kush ka qenë momenti më i vështirë që ke pasur gjatë kohës që ke drejtuar mjetet lundruse, çdo lloj mjetet? Po, ne të them të vërtetën kemi pasur kemi patë rase që kanë ndesë, jarë ndesë, kemi patë rase që gjatë diferentimit ose të lundrimit në nuj, kemi pësuar, dhe me thënë, zhytje të pa dëshirua më shumë nga sa ishte parashikua, pa janë zgjidhur, sepse në ndesë, ndesëja funksionon dhe sahatëm edhe në kuptimin e plotë të fjallës, se cili e dinë dhe njërë perfekte dhe dëshirua. E dinë dhe dëtyrën e ti. Dhe ndërhynë dhe në atë moment që duhej. Në që ose mirje lundrëshmi negative dhe duaj për shumën të nërhyje për të qëfryr qisterat për dal, aji ambarisi ishte aqë i pregatitur, sa hapte gojën komandin ndesës, aji e kështë kryer veprim. A ke pasur në i moment reziku? Po, moment reziku nuk kemi patur, sepse ndesëja ishte nga armët më të sigurta që rezistoni. Nuk ishte ndesë një pa isi e një mekanizm që të mos keshe 2-3 komanda. Që të ishin paralele që se s'funksionon. Një pyetje, kur lëviznit këta që kënë lëvizur rrëth 5 dit, në momentet kërën lëvizur 5 dit lundrim, qëndronit në një, në nëndecë e gjithkohë? Gjithkohë, gjithë e kujpash. Gjithë e kujpash. Shko, në lundrim është një ndres, është në shëbim, 2 ndresat e tjera janë pushim. A janë 3 ndresa? Janë 3 ndresa që të plotësohet 24 orëshi. E kupton? Dhe bëjnë 4 nga 4 nga 4 nga 4. Njëra ndresë është gjumë, njëra është në punë, që bënë një shërbim në një pastrim në një këshu, dhe shmut kjetë në gjithë, kjetëra është në posë e luftarakë. Dhe, komandant, kur ka qenë heraj fundit që ke hyrë në ndecë? Po, unë kam hyrë të kjo ndecëja që është tani në Pashaliman. Ke hyrë si për nostalgji? Po, kam hyrë kur është për festa para 2 vjetës. Është funksionale, mund të hysh brënda? Po, mund të hysh brënda. Por, lundrimin e fundit, po të themi, e kam bërë këtu.
Po këtu? Po, nga Palermo, këtu, po? Se këtu të dinim gjithmonë për Rëndri. Po? Deri në 91. Që ke shkuar në Pasha Liman, e? Po, këtu, jo vetëm Pasha Liman, po dili edhe për detyra, dili edhe.